Mirë se erdhët në sekretet e portokallis. Të shumta janë ngjarjet, të shumta janë historitë. I thonë rreth 15 vjet. 15 vjet plot me sekrete dhe me ndodhi që ka ndodhur këtu në këtë skenë, ku ata do rrëfehen pikërisht sot. Ndjekim pak të parin, i cili është Florian Binaj. Përshëndetje Flor. Tani do flasim për një atentat, ose edhe për disa atentate. Floro, përse filma shqiptar? Filma shqiptar kemi zgjedhur sepse janë ata që i kanë rritur gjithë brezin e prindërve tan, neve, i kanë pa aq shumë herë që i din përmendsh dhe është shumë e kollaj që ti, duke qenë se historinë e din ata, ja ndryshosh ti apo përditosh. Është edhe një lloj hile që ti përdor, domethënë. Ti bësh një update. Sepse janë filma që ngjisin direkt. Ti bësh një update me gjërat e sotshme dhe ata ngjisin kollaj. Po ne kemi bërë filma tuaj, kemi bërë serialin Game of Thrones, kemi bërë telenovelën Indiao, një histori au dashurau. Ka qenë atëre tek topi. Kemi bërë dhe filma të tjerë tuaj, si për shembull Ka bërë Pretty Woman. Arom gruaje, Pretty Woman, Troja, Qi Spartanët, kemi bërë shumë, domethënë. Por filmat shqiptar janë ata që na kanë dhënë suksesin më të madh tek atentatet, sepse ka gjithmonë luftë, ka gjithmonë shtëna, ka edhe probleme teknike. Është gjithmonë një hero, është gjithmonë një antihero. Po, është njëri që thon gjithë ç'i keq në fund, që ai është njëri. Njëri në fund. Po, po, vdes një në fillim, një në mes, një në fund. A se duhet e kishin atëre vrasjet ishin për si punë e reklamave. Po, publicitet. Do të bëni vrasje. Po, fine primo tempo. Ta. Por këto atentate kanë pas edhe këto sekretet e tyre. Patjetër. Mund të më thuash një sekret? Tek filmi Prallë nga e kaluara, ishte një pjesë që në skenar kisha shkruajtur ishte që kur të tundet krevati, po, bashkë me Çaçafin, Salcano do thotë tërmet, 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 tërmet. Po. Tani shkojmë skenë edhe, kthehet Salcano flet gjum, bëjt kap Çaçafin, Çaçafin ma kishin lënë palosur dhe zbërthe. Sa të gjeja cepat, Salcano nga që po ndjen të vonesën, ja filloj, po, tërmet, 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 tërmet. Po, hap Çaçafi. Po, unë shëmë që përmë se s'po bëjmë gjë. Po, ta. Sepse nga audio lartë, tekniku i pultit, po, Olci Gjondedaj, e kisha fut efektin me idenë që ti doja dalësh. Unë isha akoma të zbërthy palosjen. Ti po hape pajën ti. Po hape pajën, edhe na kapi një qeshme, edhe ai qeshi vetë kur e pa që ne sishim të buasim. Ja, ndjekim pak, se shumë interesante. Mbulohu mirë, se është ftohtë. Ja, e ka kjo. Tërmet, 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 tërmet. Po jo me zemër. Në fakt, ajo që duhej bërë nuk u bë. Jo me shpirt, nuk është tërmet, ja, shita bashkëruin, nuk po lëviz. Ndërkohë unë që isha poshtë aty i mbuluar, nuk e ke idenë të qeshur që ka ndonjë vetë. Ishte nga ato raste që ti mbulohesh se po qesh, edhe e shijon gjithë. Pak të shpëtoi batania me atë. Po po, më shpëtoi batania. Ndjekim tani disa nga momentet më të bukura të kësaj skene, të prallë nga e kaluara. Që zë më le Salcano, më le atë këshu më le. Kopë zhvici, edhe Gjemi e pa. E pa. E pa e që bobosi që ka jo. Gjemi shumë e vëmëndshme, ke këto detajet është e pa pa me. Bëj nani burim, fli gjumë tani. Dhe të lutem, më thua një gjithë bukur. Po fli gjumë tani, të lutem sa me lodhë. Të shumë gjithë film, të lutem. Po fli o gjumë tani. Më të rego një prallë, Mariko. Dhëmballa pjekuris. Sot mjes më doli. As flutra e majt nuk rroka shpak. Nuk zjota, ajo, po. Po sikur të të kapi policia, si doja bëje ti pasaj? Kam gjeti mënyrë papame. Të bëj maskim që nuk më dalo më asë njeri. Qështë ajo? A shef? Ta shi së njaj më që jam unë. Prit dhe trap nga e legjit jetën. Ikë më mjerikë. Po, që të desh njërë që i vure flakën? Po, pa dashi për koktime. I thash atit gabinës. A ta veqë i këtë celularin kare kemë se s'kon bateri. Vedëm kujdes është kare kusë kinesë. Sa e vuni një të bom mas kare kusë, lau. A i qdo në të popli pasaj. Një mirë, pikë tani se ti nuk e burim. Më lërë të fle me burin tim. Andaj, kam ardhur. Kjo është mundësia ime funit. Vedëm dy mundësim kanë gjelë. A ose B. A, në Angli, me furgon, si gjithë kukësion të tjerë, ose B, në Burg,
Bulohu mirë, se është ftohtë. Nga e ka kjo. Tërmet, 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 tërmet. Qamet, qamet. Tërmet, ja, që ta bashkëpunim, nuk po lëviz. Po unë ndjeva, Mariko, unë ndjeva. Po, ja, po zemër, që ndjeve ti, ka që në ndër e keqe, po fligjum. Më thua një pravë, Mariko. Po fligjum, zemër. Më thua një pravë, Mariko. Lejt që kapë mojnë që frënë. Këtë fajla nga prindit e tu. Po pëse nuk i the? Tani që u doqë nga binat nuk të kalujnë palek. Arroje, është kurth. Gjitha ta që të kalujnë të shqipaleke, ja fërësën të fatura drita. Ma kjo të kishe për dy. Të shpivuar. Mirë, mirë, i këta një se po zhjua gjina, ti shkonë kërë përse unë shkojnë vareza. Pa merak, do jetë aqe shpejt sa që dhe rekordet Guinness do në kënë zili. Wow. Ore, së kujtova, a keni qak mok me driti se së shofë gjua aty? Jo, po, po deshe kam shkrepse në vjerit. Shkrepse? Ti vej pra flakërë? Dhe do lele fare. Tërmet, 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 tërmet. Jo, më zemër jo, që tërmet i thua, nuk është tërmet, ja. Shef, e bazhuri, s'lëviz. Unë e ndjeva, Mariko, unë e ndjeva. Po, jo, më zemër, që ndjeve ti, unë isha zdjuar, ti po flie. Nuk ishte tërmet. Sa ke futur ashtu aty ti, Mariko? Tu? Nga që kisha qik ftot, mora dashin nga tufa. Dashin? Dashin. Për shëndetje, ja ku jemi të sekretet e portokallis, unë nuk e dip se jam këtu. Për sekretin tëndë, dhe ke ardhur. Tani, ti ke pas një bashkëpunim, që ishte shumë interesant, që nga ti ishim pleqë. Po. Ti ishte psikologja. Po. Tani ndodhi një ngërë që aty. Ja fëton të kujtojnë të veqeqës. Tani, i kujt ishte faji ati ngërqi? Faji ishte i lakë. I moshës së tretë, apo i jodhi? Dhe me pyti qik dhe lindën, kuj kishte ngërqin? Si ishte shpreje që nga truje ti? E rëndësishme është të ndihesh sa i e. Prapë së frotë. Shikoj, di që ndodhë? Ndodhë që... Ndodhë që nuk e thua? Jo, ndodhë që tekstin nga pjesa e fundit ne duhet të ndryshonim, sepse nuk qëndron të finali. Dhe Landi kishe gjetur këtë shprejnë që unë edhe tani pot ma kërkoni prapë, unë nuk dojë dhe mdodhë. Dhe mua mu bë fiksim, sepse unë isha e desë që jo, Landi e kishe shprejur gabim. Landi thoshtë deli këshu është, ne kishim një luft, një debat, kuptohet. I pashtë. Por që pas shumë diskutimesh, janë edhe provat të gjëruara në backstage të paradites që kanë qënë një të merë i vërtet. Arriti Duart Trokiti edhe orkestra. Po, dhe Landi orkestrës e ka thënë dhe unë nuk e thoja dotë. Kështë e kulmi. Ja, ndjekim pak që të rikujtojmë të gjithë. Të lumë të laqë për sakrificën që bëmë, bravo të qëfë, laqë. A, ike, o, dhe miru poshë. Të folë, o, dhe këtë do të akoshë. Edhe të të gjopë shatë mirën! Po ti nuk di gjonë, më kërta. Di gjonë, ju lutëm shumë. Ju... Ju e ka dhe linda të më... Aha, të e në provë. Po ju për gjagja jo, nuk i ka e rëndësishme është që në jetë... E rëndësishme është në jetë... Si dhe me tekst për para. Më gjagja jo, që farë moshe jenë? E dy, ke shumë të loftë, mora vesh. Në të lumë të laqë. Ike ti, ajde, miru pafë, lukët të mbani, të falë, ajde, këtë takone edhe të të gjofë që të miren. Po ti së dhe gjonë, more gjatë që të dhe gjofë që të miren. Jo lutëm shumë, juve të dashurët e mi, duhet të ndjeni sa jeni, më në moshën që të të gjeni. Jo sa keni. Po, ju duhet të ndjeni sa, ju duhet të... E kërri në sigletë me është me thonjë të tipike shëndon. Rëndësishme është dashurit e mi që ju të ndjeni sa vjetë që jeni. Prit, prit, se merë kutinë e të bafon për një tjetër, prit. Rëndësishme është dashurit e mi që ju të ndjeni sa ndjeni. Rëgulloj.
I vetë që s'më kujtoj ka New York. E rëndësishme është të ndihesh sa vjet që je në I lutem qeveris, të kthej syt nga mosha e tretë, sepse gjendja është shumë kritike. Tash i xhaxha më dëgjo të lutem. Nuk po flasim e për futboll, jo. Oh, kjo të gjo fare më duket mu. Super, kam lotur futboll të thom. Futboll, moj futboll, 15 vjet të thom. O xhaxha. Nuk kam lishën. O xhaxha, po më dëgjon mirë? Unë i pire. Po mos të të me kënë që brizi, e piri e ti më që shko të bajta djata të që. Po të kështë, që të lërë laqë, se laqë ka pak probleme me dëgjimin, nuk të gjonë mirë. Po që thua më pak probleme, moj bajs nuk të gjonë fare, moj bërtit sa të tuar. Nuk të gjonë fare. Po fare të them. Po të afërmit, ju vinë, ju vinë, ju vizitoj në këtu nazin, ju vinë shpesh. Si mora vesh asë laf. O qupe, mua fëmijet më solon këtu nazin para 7 vjetësh. E më fanë do vim, do të të takojmë, do të vizitojmë, se na merë mali. Dhe ka që atëhere e deri më sot që pres nga momenti në moment të më vinë. Po kam besim se do më vim për 10 vjetorin e qëndrimit në azil, se kam në atër që duan të ma bëjnë të madhe. Pirth, pirth, për të shtatat kam për të ardhë. Vion! O, gja, gja. Unë shpresoj që të vinë dhe duhet të bëjnë mirë të vinë. Po më tregoni pak me kushtet, more si jeni me kushtet, kalem që ka kushtet. Po. Ka kushtet, ka. Po. Por janë cof-cof. Ne, për të ngrohur, kemi verën. Për fresk, presim dimrin e jakështu. Me këto përgjigje që po më japin mua, këta më duket vetja si gazetare dhe jo si psikologe. Po mirë ma, e kuptoni që unë jam këtu, që të nëzirë atë që juve keni brënd. Moj vajz, ne kemi nevoj për dashuri, moj vajz, kemi nevoj për njerës. E drejt, e drejt, unë për shumër kam laqë. Laqë mua nuk pëndajt, nga më gjesit eri në darkë. Shumë mirë, bravo, të lumë të laqë, të lumë të laqë për sakrificën që bëm, bravo të qofë laqë. Ike, o dhe mi u poshqim, rukët të mbara, të falë, dhe këtë do të akoshë. E dhe të dëgjonë shatë mirën! Po ti nuk dëgjonë, Mordaza. Dëgjonë, ju lutëm shumë. Ju duhet të ndjeni sa jeni, more, jo sa mosh keni. Oh, për të punë kemi të mamë të ne. Laqin e riri e ka qenë këngëtar. Po nuk dëgjonë mirë se këndonë të afur boksit dhe shurduar. Po ti vëmë këtit një palkufje. Shpërthen më kej se saluan zhegurit. Po shumë mirë, verja, Laqin. Për këptime. Verja. Jo. Veri, laqi! Në të këtu të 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 të. Fat dhe kërajsi që kam këtu në studio tani, Bashën dhe Berishën, do me thënë bab e birë. Ta shdi, Rezo, së ti, le të themi, rolin e Berishës e ke nga imitimet e parat politikanëve këtu në Portokalli. Po. Po, si ka njësur imitimi Berishës? Dume thëmë, para se ta bëjën Portokalli, e bëjë për qefë ndo njërë në shpi? Shiko, Berishën unë e kam bërë gjithmonë, e kam bërë historikisht, e kam bërë që në gjimnasë. Kur ka qënë se Berisha ka qënë që kur ka lindur gjushi im, ishte Berisha në pushtet. A i ka qënë para se të kryoj toka. Para se të kryoj toka. Edhe, duke qënë se unë e kam imituar gjithmonë,
edhe në akademi të artave gjithmonë. E kishte kostum të lehtë për ta veshur. Kishte kostum i lehtë ama për ta veshur, kështu që nuk ishte problem. A themi sekret vogël? Un kam konkuruar në akademi duke imituar Berishën. Berishën? Po, dhe Marini. Po, është i lehtë Berishën. Gjulalin, Pjetër Arbnorin, se janë bo. Më fal një pyetje kështu, ata në komision ishin me PD-n që të... Jo, ishte material plus. Ka rëkuar material plus. Do thëmë, dhe di pse e thashtë, sepse ne të dy kemi bërë një numër Berisha para pasqyrës. A, se i bukur. Kemi qenë të dy. Po, kush ishte i miri? Apo të dy ishte gjithsoj? Të dy janë të tërbimshëm. Për numërin për cilin flasim, ja di për faleminderit Rezit, sepse impresionohet aq shumë sa që nuk la gisht pa mthy te kjo skena që po flasim. Nuk la vesh e flok pa mshkull. Po pse? Ha, pra pse? Po çka kish? Po pyete, ja ku e ke? Ku jeni të dy në një parti më? Pse Rezo, pse, ha? Po atëherë këtu ke ne ka një proces, domthon i cili është i shkurtër. Procesi është i shkurtër. Domthon ka një proces sigurisht, por është i shkurtër, koha është i shkurtër. Detyrohemi ndonjëherë që ta kalojmë shkollën tonë për shembull. Në teatr ke kohë, në teatr gjithmonë ke kohë. Ne i themi ndryshe të Kërceu Stanislavski, i themi domethënë. Edhe detyrohemi që këtu nuk ka. T'japim shpejt, sepse nuk ka kohë. Dhe detyrohemi të bëjmë nga këto të vogla shpejtësi, shpejtësi dhe furi domethënë. Fast and furious. Fast and furious sepse në të kundërt të ngelesh në Fast and Furious. Po me kishte pikërisht themi Fast and Furious, edhe pse e kryejm Fast and Furious, është kjo që është Portokallia. Në të kundërt nuk do të ishte. Por makina e Portokallisë në këtë rast shtypi Marinin. Makina po, shtypi Marinin. Për fat ka ngelit goma këtu sipër. Po nuk ikën. Po ndjekim pak disa momente të numrit. Kështu si që se mërë mërë qytetar digital. Digital, jo, digital. Rez të regojt gjitha, ke pas dhe tekstin aty. Po, kam pas edhe një skenar aty. Ka pas tekstin të skenarin aty dhe i hikte na, i hikte na, jo. I vizatoja dhe disa gjëra të shëmtuara. Shive, shive. Ja, ja. Po, po, e, po më dhëm shpirë tani, e beton. Fën, iq me iq. I fola unë, i thash, i fola dhe rënd, bile. Bravo. Po pra, i... Qisa është kuqër veshi, Marini. Shiko, veshi këte i, i ku dhe Toni, shiko, e forta është se ka, është Toni, do më dhe në... Po, po, po. Grimi. Edhe grimi. I është fshirë, fare. I është fshirë, grimi, shiko. I është fshirë. Ta që sa afrojmë aty, e i heqë veshin me pak sti. Ajde, raportor. Ska atyre të lojët, gjithë. Ledjo këtu mua më duket si spioni u dëbës, i futur në karakter. Serenti që është i vendër komptare, je, i njohë ndryshe si bulldozieri. Ka marrë disa qështje në Balkan, sepse ka marrë pjesë në disa misione në të. Miru pafshim. Sa bukura. Tani kemi një surprizë të vogël për ty, Marin, që ta ka bërë një kolegu jot. Faleminderit shumë. Qisa e bukur është? Është nga provat. Aha. Ti bish ti apo ti bi unë? Hajde më juma, hajde më burse do. U, s'keni postazhin akoma, ha, s'bosta. S'ke fail. Ka fail. Për Zot, erdhi dita, Marin. Po, për Zot. Për Zotin. Po, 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 po. Çiçi që erdhi, Marin. Çiçi që erdhi, Marin. Është event. Jo, si që që erdhe, se më gjedhe, thë Byriq. Ora, mirë që erdhe në punë, po thotë, përse ka 10 vjetë zvje në varë. Ka 10 vjetë zvje në varë. Kartë Marini në punë, ma... A, ti kartë Marini në punë, apo procesimi tortë. Se ka arë Marini në punë dhe të festojnë më dha në orkestrë më gjithë. Për zodin po. Për zodin a re. Nuk ka gjënë kosa, Ledjo burë. Një minut më rëjë punë. Ledjo rëjë dytë ditë, më zi më rëjë punë. I ka ke doktorim, tha, je shumë mirë. Pse kam tre roli, tha, je shumë mirë. Në fakt, ishte një fitore shumë e madhe, sepse unë një javë për parë nuk isha qenë punë. Një, do më thëmë, një shfaqen për para nuk shë qenë punë. Një shfaqen për para? Një shfaqen për para. Pa i pse tha 10-10? Mi mirë, unë 10-10 është varianti që unë gjithmonë vi me vëne, gjithmonë nuk vi. Tani, Marino, mu nuk flitet për vete në asë njerë, në asë një vëndë potës nuk do të fjo. Më lërë të shpegoj unë. Tani, Marini ka një të bukur, Marini është super aktor, është aktor i shkëllqyër. Madje, madje, këtë po e thejmë këtu, që ta marin vesh të gjithë këta, në ka aktor që qeshin të gjithë, dhe në ka aktor që e ka një natë, gjithë jemi ne, po më shumë i natë e ka Altini prej vonesave që bënë, po më shumë që qesh, është Altini në prova me Marinin.
Sepse Marini është një aktor shumë i mirë, shumë konkret dhe shumë i lezetshëm. Dhe në tavolin ne jemi të gjithë aktorët, ne vetëm me Marin Orana si qeshim. Ne me materialin e njëri tjetrit nuk qeshim. Po, akull. Sepse akull sigurisht sepse na është bërë qeshim sigurisht, por që jo. Me Marinin gjithçka. Por ka një Marini ka një ves. Një. Do marrë kuq, e ka një kuq. Marini thotë erdha dhe fik telefonin. Mirë, po ky telefon kur fiket me 4-5 ditë. Ë hikën ja kërcet, jo Malzios, nuk e di ku hikën me menin e vet. Mirë, po problemi qëndron se atë ditë Marini një ditë më përpara s'kishte ardhur. Dhe kur erdhi në provë aty. Një shfaqje më përpara ka qenë. Një shfaqje më përpara s'ishte ardhur. Po një shfaqje më përpara. Orë të shtunën s'ishte erdhur, s'ishte të prantën erdhur të shtunën. Edhe vjen Marini aty edhe Marini tash i fa pulë aty kështu. Edhe po ti thua, hajde bëje kështu, o Marin, vetëm ti mos na thuaj si ta bëjmë. A se u jep të vëmë? Se ti jep të vëmë? Se ti e para njerë nuk ishe. Ledio, Ledio është shumë i lezetshëm, se do mos në proces provash. Ledio mund t'i thotë të gjithë dhe si ta bëjë, dhe merret me të gjithë. Por veten e vet nuk pranon. Dhe për veten, është smunja aktorësh. Tani u binde sepse unë me Ledin atë ditë kështu i thash, e mban mend ti thash. Xixat janë normale. Xixa. Edhe Marini tani edhe po rrie Marini thashë po rrie por se di ke 10 vjet dhe aty po imitoj Altinin. Bashkë me Marinin, dy bashkë. Sa Altini kur i flet, po që kërkon llogari. Po po i kërkon llogari, Altini kur i flet i hap ato vrimat e hundë, po po të erdhi Altini me vrimat e hundë të hap. Kujdes. Ka i demi, e ke pasur edhe demi spanjoll. Shfryn, që shfryn. Edhe jo kështu drejt, po i ka kështu honash se hapë vrimat shumë dhe është këtu. Ku ishe më? Edhe më për zotin lart, edhe mbi dhe çu si gocë vogël 10 vjeçë. Nuk bërtet më, nuk bërtet më, ma ka prerë shkurt, nuk bërtet më. Tash is bërtet më vjen Marini, shiko Altin. U po na bën merak që erdhe. Po kjo. Na isi çuna që u kisha këtu sepse na zbulua det tjera sekrete përveç atyre që ne kemi. Kalojmë direkt në publicitet, kthehemi pas pak. Albana Xhemi, ju keni bashkëpunuar, le themi, ti si prezantuese, Albana si aktore, shumë herë në skenë. Ti Albani herë ti ke pas kapërcime këshu nga më të çuditshmet dhe nga më, le themi, nga më të vështirat aktoriale. Si ka mundësi që gjithmonë ke këtë uri aktoriale për të kërkuar dhe për të gjetur role të reja që nuk i ke prekur ndonjëherë me dorë, si ke menduar ndonjëherë që do t'i bëje? Kam eksperimentuar me dialektet më shumë. Dhe këtë të mirë, dhe më thënë, ta jep, jam shumë e knaqë që më ka dhënë Portokallia këtë mundësi për me eksperimentu këtu, për me provu veten, edhe për me pasuru edhe veten, edhe nga ana gjusore. Zhivën, e kështë menduar në njërë që mund të bëje zhivën? Në fakt, kam shumë shoqe që i kam nga Shkodra, dhe duke bërë shaka me ato imitosha, dhe kam su dhe shumë fjalë, në fakt, ka për mirë kjo gjëja, se kam su shumë fjalë në dialekte që nuk i kemi gjumë letrare. Edhe zhivën e kam su nga shoqet e mija, duke bësha kama ato i mitosha, instiktivisht në vite kështu duke folë. Paja, dy sezone është ka dalë zhiva, tu kërkua një personaj i ri, në audicion... Kam bërë dhe për para një Shkodranë, po që e kam perfekcionu pak më mirë Shkodranë, që nga qenë me zhivën. Edhe që Xhemi e do shumë këtë personazhin. E do shumë Xhemi? Shumë. Fare. Shumë? Dua fare. Ja këtë po thoja që ngela nga audicioni. Po thoni që do. Jo, dua Albanën për Zhivën, jo, sepse Zhiva ishte shumë ngadalt në skenë. Domethënë, ashtu kishte personazhin, fliste sikur punonte shumë, por ndërkohë ishte kokra Dembeles, nuk bënte asgjë dhe macaronte. Dhe mënyra se si fliste shumë ngadalt. Ikë na Dembeles edhe një herë macaronte mu Zhiva jo macaronte. Dhe tani Altini kësa i thoshte, hec, jepin, qik me ritëm, dhe realisht i thoshe, aman, baroja të fjallëse, dhe kërë e didhe tekstin, didhe që qa po thua. Pase unë e të shmundja Xhemi në qik edhe më shumë të e kërkoja shumë me bë prova. Para të tini në skenë, edhe i këtë trurë dhe më keqë akoma, se gjatë prove ja bëja dhe akoma dhe më të nga dalë si personaj. E ishe, pëse po kalon kjo personaj, pëse e fitoj audicionin kjo personaj, pëse ngellë mua. Kishim një episod shumë të bukur, Biles, që në një nga numrat, që gjatë kohës mua më ishte fiksuar që ishte... Duhet të tregonte se qëfar të mira është ka Shkodra. Shkodra dhe i mirja me radhë që kemi Kalane Rozafës, kemi këtë... Uje, ja, shikojme dhe komentojme se e kemi. A, okej. Lejleku. Lejleku. Lejleku famshëm. Shkodra i ka tona, ka tre lumej marë. Thuj ti, kush qytet ka tre lumej? Po kini qenin, ma të madhe në Balkan. Ka Kalane Rozafës, që ka legendën ma të bukur. Keni detin afer. Keni detin afer, Marveli Poja. 20 minuta. I them dhe i fjallë që t'jepte shpejtë. Hec. Ja që hec. Hec, ta një fjepi. Keni pa kafshë. Keni pa kafshë. Shpenda, dëri. Shpendi. Rika, Marveli. Rika. Ashtu është. Ashtu është.
E keni dhe ato e lejlekun. Keni dhe krapin, thot, se po të prapin. Po lejlekun, mo jo krapin. Po duesht e me thënë tekstin, mërdem. Duesht e me tregu tekstin. Ka shpenjë dhe tani dhe. Shumë shkurt. Mendova se zinin be kopë e lejlekut. Ja, prapin. Shqipe tani. Po lejlekun, maj. Po me shofim në përkup stazologjik, në Shkodër e gjënë të ure bunës, kam për mi kam të të qitë cigaret hapë. Mishte fiksu që do të thoja pelikan. Gjithë provave e thoja pelikan. Po që ne të fiksu pelikani? Po të fiksu pelikan. Edhe i them, gjëmë të lutem kur dalim skenë, ma kujto thujti lejleku në i thash. Po së këmë tha, ma thujti titullit. Që të kujtoj që është lejleku, nuk është pelikani. Gjemi sa u fut, direkt lejleku. Lejleku. Po vazhdoja tekstin, që pritë se stani, gjemi. Lejleku. Edhe kur ishtë për të thonë, më prape harrova, për të kujtova lejleku. E pra? Bas gjasht herve që ma kujtovi gjemi. E kejnat, gjemi, ulljen e ritmit në sken, nuk e duron dot? Jo, për ishte personajë shumë nga dalt, për pa tjetër që duhet të ritëm, se më duket si kur edhe publiku mërzitet, kërkon ritëm, energi, gjera të rritëm. Vetë portokallia është shumë fakt. Është ritëm, është e gjitha ritëm. Energjike, po, nuk të lëshë shumë kohë për pauza. E ndjekim pak, lejleku na e para. Gjitha, pse në kohë një për lekjon Shkodër? Shkodër është dhe qytet turistik, që s'keni? Ka gjitha Shkodër. E vërtet është gjem. Shkodra i ka tona, ka tre lumej marë. Thuj ti, kush qytet ka tre lumej? Ka liqenin ma të madhe në Balkan. Ka kalon i Rozovës, që ka legendën ma të bukur. Keni detin afer. Kena detin afer, marë Velipoja, 20 minuta. Malin. Shkodra ka malin, razmen gjem. 20 minuta me makinë, ma i bunish. Keni dhe kafshë, shpende. Kena kafshë, shpende, ma shumë rosa, se sarika marë. Ashtu është. Përzotan. Ashtu është. E keni dhe ato e lejlekun. Kena krapin, ma i krapin e thomë shumë Shkodrës. I mirë është dhe krapin. Përzotan, tonë Shkodronë, zënë be. Bajnë krytë të krapit, ku dur me të vetu për në i gjatë. Ashtu, e? Ledjo, mund të më thuar se si është portokallia jashtë portokallia, sepse ti e nga më të vjetrit këtu dhe je i vetmi që mund të thuash një të vërtet. Vërtetën, dhe me thonë, portokallia, në qovë se këtu në bashkon si personaje, me thonë, qëllimi onë është të punojmë, jashtë portokallia s'kanë djenja shumë të mira. Mardënje shumë të mirë. Më thonë, neve shkojmë shumë mirë, dhe më thonë, një kolektiv i portokallis i pari jashtë spektaklit, është shumë më mërisë sësa për të spektaklit. Vetëm se nuk është shikojmë do, se është pa bileta. Jo, është dhe pari gjizore aty. A, pra ndaj, këtë që nga sekreti. Ja, pa, këtu me danë artistike, krasite të mori, kërsa ti lëshojmë i fare dhe ka raste përnotojmë restorante, ku i duan privatësin ton, aty një njeri fatë, më thonjë zë se shdo kolektiv ka humoristët e vetë, po neve me që jemi qik liqënsuar, me ndojmë se jemi qik si më të mirë se një. Edhe aty shetë që dira pasaj. Kemi një material... Aty që është aktori me aktorin, se këtu ka ego, s'para që ishme... Kemi një material shumë të bukur të ditlindjes tënde, të festuar nga kolegët. Nuk do kërcejke kjo, e kam thonë djek të gjë. Po pse thu... Quna 3, 4 Shomorime për ty Shomorime për ty Shomorime për ne fjon Shomorime për ty O, dhe nekë Se skenare t'ja nekë O, e hëtë batuta Ja, nuk t'u arrojnë gjitha Gjitha rimet e tekseve. Dasëm. Ja, aja së shë një një, kjo është dasëm, nuk është një një. Tu kanë thonë shu që se ka Altini se ku shë ngrinte. Aje, që vjetë vërë. Tani do grem Altini. Ja, tashë pasaj e mori kërë. Në 4 maje ka mund bo një stërvitje. Që që u tërhojgjën gjithë si ikën. E prisje këtë, apo janë gjithmonë surpriza, ju jeni në ritmin e punës, në stresin e punës? Madje kisha këto, edhe këta kanë marrë veç nga rjetet sociale, që në gjesë kanë apë e ka dalë atje. Po. Ledjo Lakos birthday.
Ka dalë Ledio Lago. Ledio, kthemi pak tek një personazh. Le të themi tek një nga legjendat e Portokallis. Kush është ky? Ramadoni. Ah, më i vjetri, më i vjetri. Do të thon, un kur kujtoj Portokallin në fillimet e saj, e lidh gjithmonë me personazhin tënd. E lidh thua? E lidh, e lidh. Çfarë mban mend? Po çfarë mban mend? Atë të qeshur njëre ke fantastike fare. Nuk e di se si ka buruar ajo. Ajo, po... ka shumë vetë, ato më qatë vene i pips të aty. Dhe jo, një pyetje, me që është personajin më i vjetër. E sa vjeç mbushi Ramadani si vjetë? Ramadani ka tre çuna, ka dhe gruan, Selvien, po Ramadani është sa Tirana, lale. A që vjetër? A që vjetër, s'ka mosh. Ti mbash për një nga aktorët më korekt, më strikt, më disiplinuar këtu. Jo, man, mendoj që gjithë Portokallia disiplinuar është, për mua më ka dalë name se unë bërtasë në prova, duke më sikur jam disiplinuar. Okay. Është vetë natyra ime i qikë gritëse në... me qime, me gjithë se jam pa qime. Por, edhe ty të ka kapë së mundja e haresës në skenë. Dhe ky është sekreti që ne kemi sot për ty. Ky është sekret, por ky është drama me madhe për një aktor. Qa ndodhi tani? Në gjotë qa ka ndodhë, kam qenë shumë i ngarkuar se kisha dhe një projekt jashtë Portokallisë. Punonim dhe prova se s'kishte sallë teatri atje dhe punonim deri në 3. Sa liroheshin sa 3 ditë. Tu kishe monologun, Nga salla në sallë. Nga salla në sallë, tu isha aq i ngarkuar dhe monologun e kisha mësuar përmendesh. E kisha shkruar vetë, po e kisha mësuar përmendesh. Ishe gati, përgatitur. Monologu ka i sekret. Sa i bukur është, aq dhe i vështirë, po ka i sekret. Po ti ku i fjali ti si fie çorape. Si që të çorapet e grave që kapit në rrëmë, shkotin fund. Po doli. Orinashu është dhe puna monologut. Dhe ti dole në skenë? Dola në skenë dhe fillova monologun, priti sala, po e kisha mbi celularët, mardhenë mbi celularët, se si kjo shoqëri, njerëzit të shiu, ka umë kontakti, dialogu, e kanë gjithë mëndjen ke... Edhe do t'in skenë, doli një vajzë aty, ka qenë sala ndryshe, më lartë publiku, doli një vajzë për shkruan të gjatë interpretimit tim. A jo më kontraktojmë njërë tjerë zakonshme. Nuk dija si t'i fliza, pap, dhe fillova. Dhe ta shikoj, prit, ta shikojmë pak se qa bërët i si reagove, e ndjekim? Do e jep një këtë? Prisha, ora u po çmene me to celularët, preca huma fare ku e lashjer. Qa do të isha më la? E huma, rosa, rorë, obi ka jesu plakëm në shti, fillum më së ne, ta fillojmë një jërë, pret. Dola. Dole tani se kishe haruar tekstin jashtë, vajte e more dhe e solle në skena, po... Jo, e kisha ngjitur aty mbrapa që shë vëtë. E kisha ngjitur. Edhe vetëm për një fjallë atje kam... Ndonjerë dhe i ngjisni për siguri. Po, nga njerë atë prishpun më shumë. Në më tonë aktuajt më shumë, ka raste që ne bëjmë mile nga mbingarkesa, në bëjmë një skenarin. Në është një situatë ku ty, ku publiku nuk e kupton, edhe ti ke një dosje në skenë për shkak se je ke pronat. Po, ti në gjithë tekstin për hile atje. Po, gjoja e avokatat. Ajo të prishpun më shumë. Sepse ti partneri nuk e respekton se shikon që atë të dhe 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 Këto daljet nga skena, nga prova, nga mbingarkesa, mënoj se aktorit hynë gjithmonë ke memoria fat gjate. Kur s'ka për të arru aktorit këto që i ndodhi. Po janë motiv për të punu akoma më mirë dhe më fort. Këto gjona që të ndodhi. Jo, në fakt, më mirë të ka dalë. Ja, e shikojmë? Më mirë, një gjohë, una e kam fillu me dalje nga skena Portokallin. Ashtu? Pa. Unë kur ka martë, Portokallia ka qenë, pa thash javë në galuar ku qedrë, për mu ka qenë, ku di unë ato... Dueshe Mui dhe Alili, Gjergje Lezalia, Tamposhni. Bajloz. Bajloz. Ishte, sa kështë hapur si spektakl, në ishim dvegjel, aktor sa kështë marru shkollën. Kështë mësuar me këlloj stili. Me këlloj stili, kështë mblujt në teatr, në teatr. A ishtë sa kështë atër aktivizime, shkollë, provime, ishtë mësu me drame, komedi, Portokallia që tjetër më sportive. Altini këm ngull të hajde. Shorë, se bëjt do të zhanur, se kuptoj. Nuk e marrë vesh që duhet bëjtë. Do më thonë, kjo ishte mbi vetën të ndër të lëshoshe sa më shumë, sa më i shkatët. Pasa, kjo është ajo që këtu është rritë aktori, profesionalisht në kuadrin në Portokallis. Dhe ajo ka qenë më e të mërshmja për mu Portokalli, do më thonë, me zorë më mbush mëndja për të fut, dhe unë nga seria 4, kam pas një problem shëndetësor, bada një emocion gjigant, do më thonë, kur thonë më mbytën emocionet, më jo më mbytën për fundosën. Unë piva i gjithi dhe dola, i thash publikut si jam mirë. Të kamë se arroj këtë, s'ka më të arru dërës të të tesë. Dolla, aty mbrapa u mblodhën gjithë qake, edhe nga që
Yra kse rrugën këtë spektakël se më zor janë fut domethën ty mos sy ato dilema. Po dilema që ka. Kur e kam aty kam bledh minë a yre mbahet tash. A yre kse rrugë fito. E u futa prap. U futa prap e vazhdova numrin publiku duart trokiti edhe që atëherë pasaj thash këtë zanat do ta vazhdoj sa të jetë un do ta mposh. Edhe shumë mirë ke bërë sepse realisht e ke fituar sfidën që kishe me veten dhe me këtë skem. Ndjekim rolin e Ramadanit. Shpite me ka ju moca zez, mo keq, moca zez me gjithë në selal, se na kam pru dytë sot. Qoni mo dhe ka, e mujnë e Selvia, e mujnë e qoni dytë, ka i shpi e zhërë shmenashti, jena bo me i shpi, sa ka vlur op të thonë, o da Ramadani me Selvien. Gjithë ditëm celular, pa kur ka fillu Selvia të bo selfie. I mësova në unë është i mirë këtë, po ka hape në Facebook. Monolog jam shumë i mirë, kam një ves kur interpretoj bëjt të shpatu lënë kësho. Po të ashoj me vëmëndje, sepse unë vuj nga stomaku dhe më nga cmon këtu nërvi dhe të këtu të gjirë atin tip. Mirë këtë, po fillum të jongër dhe gjonat pazi, pa bjek, në shpite me humi dialogu, nuk dishin që e të boj shimo. Më thote ditë e Silvia do të boj pilaf me pull, o qërë kom bo, dark nuk kongra, mjes nuk kongra, nuk po më grytë stomaku, po kupa gjunit, imagino. Një të hymë shpi, gjithë qef, ho Silvia. Ramadona homi, kom boj gabim. Qërme, një qëku këtë nxerja, të nxerja që s'ku që që shumë, e kështë arrum kërënt, si kur do të qote për skrap ishte të ushkri, mirë këtë për nuk ishte u dhe azorizin mërin! Quna, si jeni? Mirë. Mirë dhe. Telefonat ku i keni? Telefonat? Ja, unë të. Pse? Do përmë një foto? Jo, jo. Po mirë, sot i pas keni. Po këtu pse nuk i keni? Shikojnë qik vetën, shikojnë. Kuma? Leti, le, shikojnë. Mere, moti, mere, hapo mere. Shkam lekë, sa shkam lekë, sa shkam lekë. Po si, do të ajte mërë të i vetëm. Po që të përme të shikut? Po mbira me një celular të ajte. Po me një celular të duat. Të dy se kisë, shikojnë. Njeri hape të me njeri këte. Po shkaj celular të duat. Ishtë që në. Peci ke? Ja, po ja, tje, ja, ja, o, ja, tje, i kërashu. Me që qëllë? Me një celular, ajte shpejt, ajte po shpejt, e. Këtë da. Po si ndodhe, si ndodhe që i kështë të arruar të dy? Se njëri hajde dhe kuptuar. Nga dore tjetë të kje pas të gazi. Hajde më këtu, ha, qarë thote? Halo! Qiko? Ty ka një gjerë shtatë vjetë njerë. Si ndodhi. Si ndodhi, po ndodhë që... Ndodhë që bëjmë prova para shfaqes, pra para momentit të materialit, dhe nga që vishemi e shvishemi me shpejtësi, si duket kështu e kemi haruar, se unë e di që kam haruar telefonin, po se si ka ndodhur nuk po më kujtojnë. Në qofë se më banë mëndë në puntat në kaluar, ne të dy bëmë një bisedim për punë e telefonit. Thash që Gazi është i vetëmi që nuk haruar telefonin. Po njerë ndodhur. E vetëmi e ish ka qenë ajo që kaloi. Po. E pedhe këtë rrath. Jo. Ajo. Ajo ishte brillante, ajo ishte pam. Rrath në kaluar ishte shumë e bukë, se Gazi kishte stil shumë bukë, dhe nëse kishtin. Njerë ka marrë atë të mikrofonit. Nuk e dilë. Shiko, një sekund që të sëqarojmi. Kjo vjen nga disiplina për mos të mbajtur telefon në shfaqe. Po. Nga që njerë në bjullë njëtë telefonat në shfaqe. A thatë në fillim fikni telefonat. Po. Ta shikur ne i temi publiku të fik telefonat. Ju i shduk një fare telefonat. David me edhe me këta në tjetër. Dhe me thonë, trysnia është aqe madhe. Se ti mund të anjosh... Gjumë një se kuptojse. Speshe duke u veshu bën tekstin, ndërko mendon që këdhe një rol tjetër, aji i roli tjetër të vjenë, thot, si është teksti, po si të ta fillojmë, këtë thot, ashtojmë të batutën, gjithë kjo trysni, dhe kur dela ty, ma di ka pas rase, kur Gazi ke telefonin, e kam, thot, këtë, ndërko unë se kam marrë vetë. Por është një gjithë shumë e bukur, se juve haresën, dhe të themi, gafën, momentale që ndodhë, është normale, ju e këthujet në avantaj. Dhe kjo është një gjithë shumë e mirë. Dollëm salë. Sëpësa të dollëm shumë batutat bugra. Me thënë ti i kërkoj e andej. Gazi e kishtë telefonin dore dhe thosht e ma jep telefonin. Nuk kam mështypin që kësë ka talë transmitim, kjo është sekret, e? Absolutisht sekret. Jo, nuk besoj. Nuk ka talë, janë ndjekim, ndjekim edhe disa momentet tjera. Pezervativa! Shumire! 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 Unë zvete njërë kam turp. Po pëshere ke turp, e la? Po që do t'apem të pun? Po pëse ti? Nuk shkon ti do të? Po pëse unë njëri pa turp jam une? Ha? Po si dhe ve? Po mirë, pëse unë njëri pa njëri jam? Ha?
Sot bli, sot bli. Na se kam un. Edhe merr ma pa çep për mua. Ikë shpejt. Sot marr, sot marr. Po sikur dhe një të marrësh punë e madhe po e përdorim të tre po ikë problemi. Për çfarë bëj fjalë ti? Bëj fjalë për kondom, David. Aha. Kemi shkuar për bler kondom, por në përgjithësi ndodh që të fortët bëjnë çdo gjë, ku bie fjala për bler kondom, farmaci e ka shumë vështirë. Dhe si që situatë interesante e shtu, e këshim harruar e të. A, mo i! A, po se vjezorë, mo vjezorë, lo! Të vjezorë, i ka në leket vjezorë, që ka për të ardhur, zorë? Iko foli me kote, foli me kote. Qa si dhe në vetë dhe thotë, që ka për të ardhur, zorë? Qikur qa është? Pa, urdroni, zëtëri. O, motra! Pa? Këti ashu për ashu, që bëhet ashu! Më falni, për nuk për ju kuptoj. Êshtë qup! Ke shkepëse suateze! Shkepëse, shkepëse suateze! Jo, jo, këtu jemi farmaci. Shkepëse ke ka kjo s'ka për balë. Që bana si ka qenë, e? Për po qartë të tha. Nuk ka, nuk ka! Ka qenë dhe, ka qenë dhe dikur, prezervative i ka thënë shkepëse suateze. Që më zbini sy. Shkepëse suateze, ka qenë kodi. Kodi. Ore, i ko plerë ti, këca me laminë ti të thashe. Asho, pa, në regu. I ko plerë ti, i këca me laminë ti. Se i tha bashkë. Asho, ike, asho. O, motra. Pa. Si e ti mirë? Mirë, si e një urdroni. Të gjotë tani, unë kam një shok, që kam edhe dy shok. Pa? A i shoku që të thash fillim, nga ka gjetur, nga ka gjetë belaja, lere, që atë temë. Qimin e një qimin? Jo, nuk e di kush është kjo qimin. Se një qimin? Jo. Po për qamë bak, tuk është një qimin, bra. Por e kjo se një qimin, arë qamë në lëndin këtë atë tjerë. Po i ka si një për një punë, i një për në burë, po i ka për një një turë. Ashtë turë, bre, ka për. Ne kemi vrarë, kemi prerë, kemi grabë, bidu turbë, të marrësh dy asurë. Are, ikti! A vete urë, të shgënyët për kokë tjime, të shgënyët. Pa ikë qikoja një. Ua që njërës, ua. Pa ikë, hara. Mirë dita. Mirë dita. Mirë u pafshin. O, shgënyët për kokë tjime. Nëmërin të tamë. E ka si qeshur e turi. Iko ti që s'kep turi. Po veto se qare. Se ha ik të njarë, ha. Që në kujtoj kjo. Ti që ku bje rruga Bajram Curive? Se kam një porosi për Ali Demin nga misto mamja. Më shgënyuet për koktime, nuk për... Are, gjithë të fërë! E, më shtëmbaj se do vi kjo qupka, po vjen fjore, prandaj, se shqip femër, është një qupke një djallë, prandaj. Përshëndetje, si jeni? Si a kaloni mirë? Si mund të ndihmoj? Desha dy paku prezervativ, ju lutem. E fundi kësaj është mrekullita, si fundi. Faleminderit, jeni shumë e sjellshëm. Si që kësaj? Ka që thjesht ishte kjo? Ti gjeni aksip me sa duke... Ka që thjesht ishte kjo puna? Po unë gjenes vete kam tur përë, se qare. Kam një mendim. Qa mendim i ke? Dilan dhe dili këtej ti, ik dili këtej. Qa të bem? Grabisi prezervativet asaj dhe s'kemi që bëjmë e për top tim. Quna përrenderi që ndatë këto sekrete me mua. Falemderit. Falemderit. Gati zonë që në takuam. Zonë gjithashtu. Dë gjo, unë kisha... Edhe unë kisha një kjo, nuk një. I haruan prap telefonat. Nese, shkojmë në publicitet, kthehemi me sekretet tjera. Tani jam me parodistët, me Ilian dhe Aleksin. Ore më parë, një është i tjuve me njëri tjetrin? Paka shumë. Do me thënë në shkollë, në akademi. Flisnin me njëri tjetrin? Ja, ja. Jo se i këshimi natë, po s'kishim mua betë. Shikon, nëse nuk flistit me njëri tjetrin në akademin e arteve, do të thot që e keni pas një gjë me njëri tjetrin, po leje tani. Jo, nuk është e vërtet, po nuk është se nga ka lidhur shumë, se kemi pasur edhe dy vjetë diferencë. Mosu që flistit se kjo s'keni bënë edhe njërzit më të mirë, ore. Keni pas probleme e i zgjidhët këtu. Shikon, të them të drejten, e di si nga ka ecur puna? Ashtu? Është e abitshme.
për herë të parë, domethënë, neve kemi folur. Jo kemi folur, po kemi punuar këtu në tek skena e Portokallis. Po. Dhe na ka hecur, domethënë, shqyqyr zotit. Po. Jalla. Dëgjo, po, se su kam pyetur, po provat, si shkojnë provat? Momenti që ju merrni tekstin, caktohet teksti, caktohet muzika, ku provoni, ku se tash jo për ti bërë. Se sua kam dëgjuar, nuk kam dëgjuar kitarën kitarën shumë këtu në top. Ku i bëni provat? Tash jo për ti bërë shefin, po Aleksi ka qenë një ndër partnerët më të mirë të skenës, punëtorët më të mëdhenj të skenës. Po. Më boll tash e kaq, i bëm shumë qef. Edhe provat në fakt neve punojmë shumë pak këtu te topi. Më shpesh kemi punuar te shtëpia Aleksit. Te shtëpia jote? Te shtëpia ime, ajo është baza jonë muzikore ku ne. Po pse në shtëpi? Apo aty frymëzoheni, aty jeni më e parë punës një herë, provat tona harxhohen shumë kohë. Domethënë na marrin njerëz zakonisht shumë kohë. Kur flas për prova, domethënë 5, 6, 7, 8 orë prova të mira. Kështu që unë gjej rastin t'i kërkoj falje publike komshinjve të mi. Po po pra se ato desha të pyesja. Ata të shkretët. Ata të që. Ata nuk e ndjekin portokallin për shumë të djelen, se e kam parë. Se e kam parë, figurisht. E kam dëgjuar. E kam dëgjuar materialin. Por që gjithse si është një, le të themi, është një moment shumë i lezetshëm, javës, ku edhe atje kanë ndodhur, do më thënë, gjëra interesante dhe njëra. E ke hapur salonin me bileta, apo jo? E shikon të së nga shkuar në më... Vetëm tre karige, kështu që vinë në njërë shumë. Po, që ndodhë, do me thonë, ju shkoni në shpi me materialet e marra këtu dhe aty është, le themi, vëndi juaj i punës. Aty kryohet magjia dhe rikrimi i këngve nga e para. Po, aty bëhen provat, aty këndohet, aty në qofë se nuk shkon diçka rishkruhet, dhe në qofë se kemi një bashkëpunim për shëmbull, edhe aktoreve ose aktoreja me cilën e bashkëpunojmë, vjen të shtëpia ime. Po, tani vjen një pyetje natyrshëm. Po. E zëmë se nuk e ke Chelsea në shpisë. Ku do bëni prova? Po, unë në qëfëse nuk do kisha Chelsea në shpisë, pyetja e parë në vjenë ku do fle. Jo, ku do bëj prova. Pra kam halin e provave, unë se duhet shfaqja, pa ti fli ku duhet. Ka hal tjetër kjo shoku. Po pëse si bëni tek shpia ku banoni Lia, për shumë, për i binde shpia jote? Apo ka akustik më të mirë? Ka akustik, po, është dërtuar për të kënduar. Përveç kësajt, për shumë, ka dhe dy divane, që i kemi personalizuar. Të shpia ime nuk janë ata divane, da kupton. Tek njëri ri unë dhe nuk lejohet të ri Aleksi, tek njëri ri Aleksi nuk lejohet të ri unë. Da kupton, i kemi të ndarë. Edhe në sken kur dalim, po të veshë çdo puntat, unë ri nga kjo anë akte, Aleksi nga kjo anë akte. Ti në sken ri nga anë e divanit që ka të shpia Aleksi. Ti, a pra, a kupton. Se nuk nga funksionon, ka ide. Zbën provat. Nuk funksionojnë provat. Anullohet. Po momenti më i lezetshëm, me thënë të drejtën, ishte kur erdhi Olsi, kimikati, që të bënte provat për bashkëpunimin tonë. Edhe Olsi në shtëpi. Në shtëpi dhe kjo ka qenë, domethënë, pjesa nuk e ditëm, pjesa më e bukur e provave. Në momentin që Olsi po dilte nga shtëpia ime, unë nga dhoma ime ku ishin dritat e fikura, kam një stativ të zi, si për stativit është një kokë manikini, dhe parukja e vezire, si po pregatitej, për puntatën që po vinte. Është pak e frikshme si shtëpi. Pa një kokë me flokë në ajër. I iku ngjyra. Më fal, duhet të cilësuar edhe ndërkohë diçka. Unë isha ulur poshtë po lidhja këpucët dhe tash mua më nuk e di, po kam shumë qejf të bëj këto pranks aty tram njerëz edhe këto. Aleksi domethën, po. Nuk e di, është që në fillim të sezonit deri tash mund të jetë trambur mbi 500 herë, kupton? Ulem për të lidhë këpucët dhe kapat e të stativit e kap kështu dhe e lëviz. Jo, e lëviz kështu. Dhe koka dukej sikur lëvizte në ajër. Olsi u zbar. Olsi që ka hapi gojë. U zbar. Dhe ja përë dhe më të mojë, që është ajo? E, që është ajo? Cila ajo? Ja ajo atje. Unë që më pësë një është Gjilda, kodë. Gjilda është një personaj imaginarë. Që ka ju atje, dhe që të ngeni për staj. Ne kemi një, le themi nuk është se shumë sekret, po është një gjithë shumë e veçanë, sëpse është momenti kur ju vendosët të bëni, le themi atë hapin që ikët nga këngët fikse që kishit, dhe morët këngë shumë të njohura, për t'i parodizuar. Po, po. Dhe shikojeni pak vetën. Pu, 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 pu. Jalla, jalla, jalla. Ore, që keti, më vla, se s'të shonë të rezi? Ore, kesh po më duke, që edhe ti? Ua, do në shonë mileti, do thonë, këta të dy janë bërë drundojnë parti. Kur në fakt fajnë e kanë themrat, sepse sa po ka kaluar 8 marsi. Ua, ore, që t'ka një gjartu që t'ka i kur surati? Po,
për këtë 8 mars. Nuk e di pse, po është e preferuara imja. Dhe është vetëm që unë mbaj mend tekstin edhe tani. Jo, po. Ed Sheeran i ka të bukura të gjitha, s'ke këtu ulësh poshtë. I ble valule. Dhe me të gjitha është edhe aktor, se ka pas edhe role të vogla. Po. Shpresova këtë natë mbase. Si diet. Bëjmë dashuri. Por ajo më tha zemër do shkoj në shtab. Më e kishtë të vëzhinë. Mos më pricjuar. Këte pjesa e dy skapës më mirë. Na fajnë një. Hem tap dhe shkoj. U këthyë në shpi. Në mes nat. Dur dur dhe pa fusta. Më puthi forte në vesh më tha. Qa? Gonzalo. E di si ka dalë ky emri në makinë. Si t'ja dhe me emri të ashtore? Gonzalo. Ka fushë kjo Gonzalo. Duket si spanjol, po me origjin nga Korça. Është portugez. Është portugez. Është portugez, e për portugez. E njof një Gonzalo. Gonzalo. E njef. E njof një Gonzalo. E dhe që dishme e shi historikisht ka të Consuelo. Njef ka Gonzalo. Mami, po po, mami. Më kërkoj lek. Don't desh për plim. Qa të bëja? I gjeta borç. Se plas të tërmeti. Sepse këtat dhe dhe mamim. Nuk erdi në shpi. Babi po qante me ori në dhom. Thosh dhe është shmen kjo dom. Mami palatin tërboj dhe shkoj. Së shkryer për tre dit e kërkojnë pe kom shint dhe më vjen zor që ta pranoj po s'duam kopi. Yes, do me thënë! Ua! Një sekret tjetër i trupës e portokalis është që vetëm të djelen ka pushim. Kushta që e kemi të djelen pushim? As të djelen? Jo, edhe djela, do me thënë, neve duhet që këmë shfaqen. Dhe në qëtonë të diskutojmë se si ishte kjo java, po e... Ma djetë të djerën është stresi me i madhë. Êshtë, për mua është stres të knajsin, që në të po sepse i bëj analizën në shtëpi njerë, pasaj të hënën e diskutojmë regjizorin që si trupë. Pra, ju konkretisht të hënën, të martën, të mërkurën, të ejnëtën, të premëtën, të shtunën, jeni këtu. Jemi totalisht të angazhuar... Brënda fabrikës së portokallis, për të kryuar ato numra që ne të gjithë i shikojmë në rehatin tonë në shtëpi tona. Rehat, po. Sa e letë është? Ashtu duket, si kur ti shikon rehat, por neve absolutisht kemi vështërsi tona, sepse është brënda ati dy orarshe që ti shikon në portokalli, në më thënë neve kalujmë në disa faza, faza e tavolinës, faza e skenareve, është, në më thënë, qethja e skenareve, bëjmë skenarin nga fillimi, pasaj marim pjesët më të bukura, në më thënë, dërisa arrim në fazën finale, ku është dhe regjistrimit premë të të shtonë. Lodheni një javë të tërë për një numër, po ja e zëmë një harim teksti. Një e qeshur në sken, dhe u ahedh në erë të gjithë numrin. Qëfar ndodhë? E po kjo është e bukura tani, kjo është fida që neve do më thënë jemi përbalur prej vitesh, akoma kemi vite që ja kemi mardorën këti formati, e kupton? Edhe prap, ndodhë, kjo është, po kjo është e bukura, kjo është sekreti dhe kjo është fida. Ja, ndjekim një moment të provave të goce. U, s'kena për robat halagati, oj ti thu, do hikim blem ne kile gjatë, 4 kile uli, e në dishej sa obori, do majme ne kokrat e masinë, se mos të zoja aeroplani. E dhe, mi, e në të pitë në me shlejnë. Më qatoni, po jo e pas keni vizën 3 veçare, për që keni ardhur sot këtu? Heu! Ja, dhe nisi, amëri, ku shë sekreti, se u kapit të dyave. Po, ta shikoj vetëm pak të moment se më ka shijuar shumë. A kishtë të burë nënët në ndalonte? U mekëm, ja, jemi ullur në tokë. Po qeshim. Ja, edhe njëherë. Edhe i herë, Gjem, ha? Po që thoni, po ju e keni vizën 3 vjeqarëme, për që keni ardhur sot këtu? S'keni nevoj për vizju? Devi, jemi në prova. Po e ti gjeni në prova, se e dovoj. Një mirë d'akord, po. Se me kufje nuk mund tjeta, jo. Një sekund, po ta shpegoj unë. Heu. Po shifuni me njëra të jetën. Që më shile zhojën. Se pas këna vejzën. Ko e këna vejzën? Nisë kam pa vejzën. A të mërë me një vizore për një vejzë?
I kthesh saj, shire më gore. Shire më gjese, pas kemi vizë, në i cuce, pas kemi na. Pas kena tre vizë. Pas kena tre vizë, o i cuce, tre vizë, nga i vizë për është i vjetë. Shkret, aj mami mose. Lutem shumë tani, mos mumni më ko, merë një pashaportën e keni bashkë me vizë, u thim të mbarë në Londër. Shkurja kablim. Lindi e vëkra, mami, cërkardja, mami... Tu jemi në shfaqe, tani. Tu jemi në shfaqe, tani. Po, është ai momenti. E njëta sken, e njëta situat, e njëta batut. Situat. Ja, ja. E shiko? Eu! Pas kena pas vizën tre vjeçare, ai mami. Fshile shoje, se pas kena pas vizën nga i vizë për një vit, e i cërë! Pas ka pa unë vizën që te përsa për të ima, oj të, a e to e bo një vizë që te me vizëre të shokure? Atër mbaj mund të kënë numri që erdi Nini, do më thonë, Nini është asistent të regjizore jonë, dhe mësal tini jepi një fort numrit energji. Edhe në atë moment që unë futa aty, për mënda shumë personaje, filania, ojulli mamit, o zemra mamit, o lepra brena mamit, ti që si kisha fare në skenar. Vetëm e vetëm që të justifikoj atë që kisha të regjizore, energji, dhe mora kot, nuk e di, a e vure re në atë moment më plasit dhe e qeshura, të kësa, nuk e di se qëfar të... Nuk e di si ta thërrisja më vajzën, e kuptonë? Ja, fe të gjitha, edhe nuk po bindë asgjë. Nuk po, më thëmë do njerë, kjo nga merë për lumë, do njerë që në filimat, ale dhe pasaj, më thëmë ka disa situata, dhe që të kap, keqa jo, e qeshu edhe nuk e, si jam banë. Fare iqë? Jo, fare, në të blokon, është më e fokë. Sidomos, kur janë edhe të dyja, me thëmë, si që qështë i ju në skenë, me thëmë, të dyja partneret, qeshin në të njëti moment. Në të njëti moment. Se nuk ka kushtat të rehejqi tjetërën. E jam me fjalë me Albano në prova, që në këto momentin e, heo, ti reagimit nuk duhet shikojemi në sy me njëra tjetërën. Jo, u patë. Jo, u pam, shumë pak, harruam që s'duhet shifeshim, dhe vetëm aji momenti që obës duhet shifeshim u kujtuam dhe aty plasi prapë, në mbyti. Ndjekim momentet tjera të këti numri. Shumë bukur, mje pak dokumentat, lutëm. Na. Dokumentat, po, edhe dy foto. Cile foto, cile? Shefe, sa bukur si kemi darë. Li, mëmri, taj. Shefe. Kemi darë ki lishini, mo. Kishim e në dhajnë me vete, po ishte të kullat se kapi kamra. O, zonjë, po duhe foto pashaporte, mo, ku shkoni me të... Po, prejtëve se kishim e dy foto qera njeve, se kisha shkun dasë, moj t'i cudë. Kishim dy foto tjena, po kishe fut kokën se... Na, në si avoci, kishe prisfëndi. Se je presu në kërkën e në tajat kërkën. Po, pite njerë, pite, do bëste, do gjoks pite. Si e dëni, e dëni bëste, dëni kërkën. Vetëm koka duhe, vetëm koka duhe. Dhe isha taj mirike, ha. Shumë mirë, ha. Shumë bukur. E në shpejta hajë se s'kena kënë se s'kena bo arro. Halaj robet gati ojti cuc. S'kena valicën me bo gati ojti cuc. Do më shkojmë në bledhe një kile gjatë, 4 kile uli, divshe sa e bëri, e në kokrë në mashinë, si mos të zoe arro pleni. Ama në zotë, po qa pojnë, po qa pojnë? E në di bidona me shlejnë për gjathën, si duhet, i duhet vlajt nga gli. Ojli, mami, sa të meshme, si të ka mami të, e kon të meshme gëtë, no, qërra. Jam e meshme shumë. Lindi e bëkra, mami, cërkardja, mami të ajnë. A nështë përnë një sekundë, me amano, zotë, që am gjeti me ju. Po ju e keni moj vizën, tre vjeqari, që keni ardhë në marju sotë? Eu! E pas këna pas vizën tre vjeqare, ai mami. Pshile shoje, se e pas këna pas vizën nga i vizë për një vit, e i cërë! Pas ka pa unë vizën që te përsa për të ima, oj të, a e to e bo një vizë që te me vizëre të shofune? Pikturoje se ta ngule, se ta balë, mërë e vesht a je. Oj, zi, mëmit. Mos më lodhë një mëmë, merë një pashaportat me gjithë viza dhe uftin në barë. Haj. Ashtu, a? Ha, mërë e nëjtë, ha, ha. A jetu ja shkull që atë kapin kompjutrit. Pse, ili, mëmit, pse? Shkullja i mami kapin kompjutrit, si të mos mori asë një një vizë, që kemë vesht në dhja në rëplen. Oj, pilotja e mëmit taj, ho, mo, në të haj. Irgen, ku e ke birin? Se që dhe ku e ke birën? Jo, se tani je për babe birë, një nga numrat më të pëlqyër në publik. Është numrin i parë në portokalli, dashëria e parë, edhe është vërdet numrin veçanë. Jo, është realisht shumë i bukur. Tani, unë di një sekret të këti numri, sidomos të njërit prej numrave më të mirë të kësaj dyshe, ku ju keni pasur një tëftuar, që ka qenë dhe bashkë prezentuse, në atë periudhë kohë, e në edhën, që qa nuk ka ndodhur. Numri nga liqeni ka që me në edhen. Me ato u bënamin atë periud, në mbaj mund shumë. Dhe shti, qa i ndodhur e në edhes të kënë numër? Aty ka ndodhur shumë gjëra, nuk i ka ndodhur vetëm e në edhes, i ka ndodhur edhe Florit në fillim, po e në edhen e kapje qeshura. E kapje qeshura dhe nuk po... Po pse qa kishte? Po,
Ashtu erdi numri që në fillim, që nga momenti parë u dukë që pati i shpërthim të madhë, gjithë u lirum shumë emocionalisht, kur erdi Eneda pasaj e pati të vështira të përbaljen me babin, duket, edhe u lëshu dhe ajo. Ja, shikojmë pak, që ta komentojmë bashkë. A ma tash i si bënd e pimi kafe, se po mpjet i kafe? Nuk kam ko. Po do pimi kafe bashkë pra i herë. Nuk vi do të pra? Po do pimi kafe pra po të them. Po do ta pim pra i kafe. Nuk vi do të pra tashti? Po jetu fol keq, orti të shumë. E tashti, mos e zgjap. Oba. Shef më bab, talent lind nuk bosh. Qa ishte një sekret tjetër që më the? Ka dhe një sekret tjetër për numrit? Në fillim të numrit, ne fillojmë materialin, këshu që unë... Flori ka një thojza karamele ndore, thot, unë kam karamele, unë jam marrë atë e fusë ngoj, edhe ja bëjë, na, ta mora, edhe Flori thot, unë do bëjë një tjetër, edhe në këtë moment, Sala ranë tokë, Flori ranë tokë, unë ranë tokë. Tire nga karamelja. Edhe gjithë pastaj që erdi mbraba, kishte këtë atmosferë edhe ka qenë shumë e veçantë. Edhe bashkëpunimi me Florin ka qenë ndër numrat e parë të Babe Bir, ka qenë sezoni i parë. Edhe ka qenë një bashkëpunim shumë i mirë edhe po mos kishte marrë ato hovë që në fillim ndoshta nuk kishte pasë të gjithë rrugën e tij. Ndjekim edhe disa momente të tjera të këtij numri të famshëm. Ulu dashti. Ke cigare? Un kam karamele. Un ta mora karamelen, un ta mora karamelen. Un do bëj një tjetër. Nuk e kam pasur jetë të kem për zotin. E la numrin. Shkëtë kakavat. Ba, se dolim nga liçeni sot. S'kemi mira? Mirë, s'jeni. Ke dalë për vrabë? Po. Që e ke Klodiana Shalën? Klodiana Shalën? Asë gjithë se kam. Po ke dalë për vrabë? Po pra. Që e ke pra Klodiana Shalën? Po asë gjithë se kam, o vla. Ti ke dalë për vrabë? Po kam dalë pra për vrabë. Po që e ke pra Klodiana Shalën? Po se kam gjumë, më vërë. Ti ke dalë për vrapë të ashti. Po pra kam dalë për vrapë. Se e ke pra Klodiana Shalën, po të pysë. Po si që se kam. Po si ti ke dalë për vrapë tu. Po për zotin se kam gjumë. Se e ke Klodiana Shalën, po të temë. Po se kam gjumë. Po të vinë ke për vrapë të ashti. Se e ke Klodiana Shalën, po të temë. Po për zotin se kam gjumë. Po si ti ke dalë për vrapë tu. Ore, ore. Priti që ti që ke debil farë, dhe. Edukojnë më, edukojnë i këta fëmi më dhe, mbaj një afër, folinë. Ja mund djali, a ishë babi. Më falë që po da them, po është debil komplet. Kurse ti që ke alamet quni. Edhe... Syti paske shumë bukur, si kristal. Oma. Edhe ju jeni shumë bukur. Faleminderit shumë. Edhe buzën si qershi. Në vërtet? Je shumë i mirë, vërtet. Mos u lodh kotë se është gej. Oba.
Erdhi te ky sekret që ne do zbulojmë sot. Ti kishe një sfidë shumë të madhe me vokabularin e mjekësisë. E mposhte dot? Shko, është e vërtet, po në fakt, dua të them që unë kam lexuar gati 4-5 libra për sa i përket mjekësisë, rreth mjekësisë. Dhe në fakt ato termat janë vërtet shumë të vështira shumë të mbajtur mend. Sepse duhet të mësosh logjikën, jo përcipta si si mund t'i lexoj unë. Në këtë rast kishta dy sfida, një me A kishte dy? Po. Një me veten që të mësoja termat mjekësisë dhe e dyta ti mësonte edhe partneri im Rezard Veleshja. Pse? Termat që të dilte më mirë se të dilte ai me një uri më të mëdha në mjekësisë se sa mua, që isha doktor. Ai ishte thjesht një roje. Por ezi, si gjithmonë, është në momente caktuara shumë spontan, është po i erdhi një gjë në mendje, ai do ta bëj se s'bën, nuk ka shanse që ai të përqendrohet te teksti apo të thotë teksti siç ne mund të kemi bërë prova. Dhe prandaj ishte një sfidë. Dhe duket qartë që ezi një moment ngatron, nuk po i vinte në mendje terminologjia mjekësore. Po, e dure. Edhe përshtat diçka sipas mendjes së tij. Ja, ndjekim pak se është shumë interesante. Nga se vun. Ska elektrocite, zero. Buan nga elektrocite, jo mos pasje. Rezi do të thoshte që vuaj nga mungesa elektrociteve. Ndërkohë që unë që duhet të dilja, ai që zdija, ja tregoj atë që duhet të thotë. Ashtu, ku ke së dhjo? Dhjo të ashe. Ta që bëj pyjtë tjetë të fundit. Më dhe më do të thoshte që... Për saj përket, cila është gjëja kryesore e qeneve të zjallë? I ku teksti fare këtu. Ngella. Gjoja kryesore e qenieve të gjalla. Gjoja kryesore të qenieve të gjalla. Kush është kjo gjallëza? Si gjënja kryesore e qenieve të gjalla. Kryesore pra është vetëm domethënë ka një njësi në kryesore tek specet e gjalla. Në fakt do të thoshte për shembull, mungesa elektrociteve sjell që ruazat e bardha ka një funksion fagocitues, e cila do të thot që ruazat e bardha han ruazat e kuqe, dhe ndodh ajo që është anemia mazdetare të njeriu. Do të thosht e rezi këta. Ti këto gjëra kur i di, se nuk ja vë personajit? Ja kam vënë unë personajit në disa momente, por në këtë rast ishte rezi, ai që duhet të kishte këto loj terminologjie. Nëse, besoj rezi e arriti qëllimi, do li mizë gjuar se ti. Të nesërmen, jo atë mbrëmje. A, të nesërmen? Do me thënë, të shtunën para dite, bëm një provë, mori vretjet, mori dhe një gjopë të vogël, dhe në darkë pastaj të shikoj rezin për ri. Një mjek i vërtet, një doktor i vërtet. E ndjekim pak numrin e qunave. Qa duke vede doktor të, a kujto se doktor të, ke pacienti që jasme lartë, pa mirë, qa ka pacienti, nga se është smurë pra me qase e doktor të? Ti unë qa ka pacienti? Dihun, ha? Të vete të shikoj, do të them. Vete të shikosh, mirë, bëjë unë do pytje, jenë, qëfë si din të këto pytje, atëre do të fusë dëmbinder si e doktor. Po mirë, hajë që të dalë me raku, bëjë. Kemi rastin e një të smuri me pankreas, i cili ka probleme me enzeme dhe munges të humjes homoglobinës. Qëjda që kemi dhënë ti? Ma thuj. Kush është mërë, i minutë, hapër ti. Ha, ha, sa i lezeshëm je, ha. Ta bëj një telefon dhe këthej përgjigje. Bëj telefon. Ja, njësë, kusë kam telefonin, por e më pretë pacienti lartë, jenë vete, të iki. Ja, fares, bëjt lafë. Mirë, bëj një pjotje tjetër. Shumë bukur, bëj një pjotje tjetër. Po në rastin kur për shëmull elektrocitet, do menë tek njeriu mungën elektrocitet. Ska elektrocite. Kjo është e thjeshtë. Ha. Që ska elektrocite, zero elektrocite. Ska, që do t'i bësh? Jo, e dina të unë që ska. Ska elektrocite. Nga se vun, a kupton, nga se vun. Ska elektrocite, zero. Zero. Buan nga elektrocite, jo mos pasje. Po së si ditë i këto t'i, se janë terma mjekësorë. Termi mjekësorë është homo sapiens, është bëhet fjallë për anej, për zhjuën tjetë e latinishtë. Ta këzosh. Mos më shiko më këshu, se... Bë pjetje tjetër. Kam studiu fortë nërë ti. A shu, e? Tre gati. Ku ke studiu? Gjot ashe. Ka që bëj pjetje tjetër të fundit, dhe në tjetër. Përsaj përket, cila është gjëja kryesore e qeneve të zjallë? A. Të gjallë,
Gjënja kryesore e qenieve të gjalla. Gjënja kryesore tek qenet e gjalla, kush është si, gjallëzat? Si gjënja që gjënja kryesore e qenieve të gjalla. Kryesore pra është vetëm domethënë ka një njësi kryesore tek specet e gjalla. Por ti është njësi një tekër. Ti po je burr, mos u merr me llafe. Pse mos merr me llafe? Ora gjën njësi tek mos u merr tash. Po je burr, mos u merr me llafe. Hajde tek e tek bëjmë pompa kush bën më shumë. O s'ke për të futur harroje për mua. Por e kanë vetë. Po bone. Pediatrin. Çka kemi taku njerëz, ka futur ne ke unë. Jo, futur ne, çka gjë? Futu me këtu, s'ka me në përqef, ti s'ke për t'hyrë. Po pëse e ljate? S'ke për t'hyrë. Do angojmë në thratë. Ja me Olsin këtu, që ka marrë edhe babin me vete. Jo përvesha kave. Olso, ju te lacat, realisht, keni sjell një ngjyrë tjetër të roleve këtu në Portokalli. Por, bët një gjetje, erdhi një personazh që u nxori dhe juve më shumë në pa, por i dha dhe më shumë lezet rolit. Me si, thonë drejtën, si tashi është bo, tashi është bo me javu lacat dhe lencin. Nuk janë kanë kënë më vetëm lacat. Shumicat e numrave, ne i kemi bo me personajin e Sandrit, me lencin, sepse na dha shumë dorë me thonë drejtën. Ne nisëm si personajit na jepte dorë të një numër, që ishte u fuste në rolin e Hirushës, që i themi ne një personazh që bote Xhemi. Dhe masa e kërkoj, duam lencin, duam lencin. U çmenë në rrugë të fusit. Dhe lidhëm shumë numra pastaj në vazhdim me lencin e famshëm që është dashuru marrëzisht Hirushja që ne kemi fiksime. Ke parasysh që ne ja themi gjithë kushtet që ajo do, pa ajo dashurohet me këtë lenci që është një... Në shumë numra lenci juve unë zirë të blof. Ta shti ishte zotësi e lencit, apo ishte paftësi e juaja? Jo, lenci i shkrejt, janë të dyja bashkët. Lenci ishte naiv, drejt e drejt, këto të paftë nga nga tjetër, vini në bëndë për plasë. Ishim shu. Po jo, me vërtej që nga ka dhonë shumë dorë. Ne nga dha, du me thënë, lacat mund them që ka qenë ky sezon, ka qenë sezoni më i mirë i lacave. Vetëm këtë sezon kemi. Po pra dhe u përmendoj ora, sa sezone ka këtë? Për shaka kemi dhe... Dy sezone, një më shumë. Dhe një para këtine. Lise, rëndësika qëfar bëhet mëmë, nuk ka rëndësi sa sezone bënë? Jo, lacat kanë ardhë në rritje. Se ka qenë një që do me thënë në fillime, pat ato prezentimin e personajëve, dy, quna lagje, që pina shashe, ke parasyshe dhe ishte shumë këshu i erë, që të dojtë? Por edhe ju me lencin keni sekretin tuaj. Qa ka ndodhur të ky numur që ne kemi si sekret? Qa ngërë që ndodhi aty? Ka qeni që unë arrova, kam qenë shumë problem me tekstin. Jo, hera parat. Zba të fjallim, pa të herë kërse përserit, si më shumë. Por shqyqyr, falë Zotit ka i problem që ta dini jo, Zoda, aqë shumë e ka lot tekstin Gjoda edhe po u takove në banjo mate. Për shemë, ti tjesh këtë tjetra, unë këtë tjetra. A shë e muri ndarë si bjenë mojnë që është një që bërë mua bërë. Po, hajtë bërë qik tekst. Tekst. O Gjoda për e kena bërë më bërë. Dhe ta shi, aqë fiksim bërët mate. Për nëjerë, kjo përsëritja e shumë bërë dhe domë nëjerë. Kje për asysh që shko atje me meje që e kryme. Edhe këtu kisha unë një që i thosha Osa ndërë e një 100 kile, se që... Sa vjetë që bësh, nuk edhe i gjë e tjilë, edhe... Kjo harroj për gjithësit, që unë shikonte, unë me ato tjera në rjerë shikoja, edhe që folë pra që thëmë unë... Edhe dhe sa futët geni, edhe dhe sa futët geni, urojë më! Urojë më! Provisojë, urojë më! Musë talë me lencin tim, ju! A shu, është ka drejtë, ngellëm të talë për ditë gencin me lencin. E një 100! Si dhe i qinë më, a i qinë kile është ashtë i dhe i qinë, thë t'i shkoj 200 më lale. Thu sa vjetë që bëmë duke t'i gjërë t'i dhe. Pa, pa. Ja. Ue, dhe i qinë, dhe i qinë, Lenco, dhe i qinë. Sa kile mushe, Lenco? A shu, sa vjetë mushe, më falj? 17. Ue, s'ta jep fare për 28, kënë gjaj rinë. E dhe i qinë, dhe i qinë, kënë të vazhdoj. Dhe prim qumë. Pa, pa. Sandro, ti ke qenë lac? Lac, kur? Gjimnaz. Ke qenë lac, gjimnaz? Se ullë që ti e kam bërë si pytje. Nuk është jam heqë si lac, po kur ishë nevoja bëndim edhe lacin. Na rifti një rifti. Sa dalon e artistat njëtën, përgjishë e kam dhe se ti e më bërë. Unë gjova ty dhe përndarë. E shikojmë tani disa momentet numrit lacave me lencin.
Këtu është Olci kur rri shpesh te lagja, kupton? Këtu rri Olco? Jo, këtu jetim Durrës. Të cërrilat. Shikojmë numrin. Zemra ime ka ditë lindjen sonte. Shpirti mu bësh edhe 100 vjeç. O zot. Ama ah, po thamë në fund. Kjo është dhurata ime për ti. Ua, faleminderit. Çfarë është kjo? Shpresoj shumë që të pëlqej. Është një udhim çift në Rom. O, s'na hape pun tani. Se t'ha pa pun? S'ti me këtë hiki. Jo, zima, jo. Dhe ikim bashk. Me ty? Po, dhe ikim bashk, do t'lejmë në një dhomë bashk, më në fund. Unë me ty? Po. Që që aqaj mund një geje? Që të në zepi. Cunat. O Sandro, si ka mundësi që gjithmonë e refuzon Xhemin? Je i vetmi që e refuzon këtu në Portokalli. Më shiko, pra pas skenës nuk është që duhet ta refuzoj, për kur dalë në skenë, në vendot ato syzet nuk shumë fare. Duke të flu kështu e që është kjo. Ja, ndjekim akumë. Ashtu, a? Ikim në Elbasan, kapim peshk, si thu? Fix fare. I gjotë, sot, ma. Po mos e bezdis më lale. Êshtë gotë besnike ajo. Ha, pra, faleminderit. Ndo mu. Ah, që herë, ta lepcoj pak të pusullën. Jerushe i esi shpirt. Meriton më shumë një djalë të ri se ky po plaket. Të puth floshi. E bukur, shumë. Shive më. Ha pak dhurata. Hap dhurata di kena mora, pas ta fat për ty. E vërte? Pa, pa. Ha. I kam vogla. Jo, pa i ke për me fshi syzët to. A, mirë. Po këto, a, këto po? Këto po, këto në vim fix besar. Këto po, rof, falinder. Shka gjo jo. E në ta shqinër të shkurim aty, janë për i rushën, se i numër su tjena shenë këta dy. O, i rushën. O, Hirushe, atë për që bishtin mi se kam shtru me pjastër për ty. Ta ka pat bishtin ty e t'ja fusë ngoj këti tjetrit. Musë talë me lëndësin tim ju. A shu, është ka drejt, ngelem të talë për ditë gëndësin me lëndësin. E në i qinë. Si dhe i qinë, ma. A i qinë kile është ashtë i dhe i qinë, thë t'i shkoj 200 më lale. Lidio, kolegët, miqtë të tu të kanë zgjedhur si personazhin e javës. Tani ne në kolanën e roleve që ti ke bërë... Ka personazh? Zgjodhëm Ramadonin. Ashtë. Vetëm e ke surprizë çfarë numri kemi për zgjedhur. Po e le koleg vendor. Ja shikojmë. Më mirë se vetë duken si gishtat ato, s'di këtë zi. Po pra... Qifi mëdhë, quna të indrit më nëron, janë të papam, fest më të modhe këshpia, ha më këputja, ha! Qif më të modhë, nuk ka pas një këshpia teme, në kur këna botë qënë e vogullë së natë, nuk ka pas që feste. Pse do thoi njo, se para 25 vjetës kur pat murë indri kupë në kampioneve, na pat ble baba i televizor. E në unë kisha 25 vjetorin e televizorit, ne i thash Selvijes, me qërë do me qërë asë nëllët madhënin tatën në shti, kur ja këpot Selvija. Na qa me prajër në plajë, se na ka dulë kolori fare. Në plajë, po sa qova me në plajë, i thash para 20 vjetëve, kur dulë boje të... Të më ketar dhin alon e kaptinës, si me mra Tyson i më grësht. Se këshu e ti, tha, umërist i madhë, haj se na nëjtë e menin, haj na qa në plajë. Unë nëjta, haj se potu dhe naftën, tha, sa tha potu dhe naftën, oh! Direkte ke karburanti. Një t'i shku aty, në udhi 15.000 lek, që thashe ti gjithë ta nga lek. Se gjithmon ka 2.000 lek komodh. Sa mos më ndrysh kësërbatori, për zotin. E ne, unisëm. 15.000 lek, tha Silvia, me udhë karburante. Qërë thu ti? Po i mje 500 lek litri, me i tha, që bojë, që të bojën? Zdryp, tha, hiki me tren, 800 lek robi, vajti ardhje. Qërë thu ti, me i tha, shtë hiki me tren, unë s'kam nërmen, Më mire të cikim komi, thashtë se më shpejt të cërobi se sa treni, për në tregoke ti t'ikim me trenun. Nëjse, unë isëm. Një të nisë, 25 minuta me dalë prej leprake. Dullëm, op, arritëm në plajsh.
Vrej aty të dy me Silvien kishim të njëjtin menim, pavarësisht se s'po folshim. Menimi ishte, mos kena na ta rrugë rrugën vall, nuk dishim asnjë gjë. Qeret bëshim kur tha Silvia, ora Madonna, mos i nam laç në këtu e? Po çaj laç i thash, po të kishim qenë në laç do dukte i dyqon që thot, shesim mish derri të vogël, se s'ton do të gici ato, a mure veshti. A në nese qertë boja, pa më kap takoj palec, aty palec rogar. E në i them, o daje, se jo mja bëngji, i thash. Sa i kom thonë mja bëngji, si mu ka dridh mishi valaj. Se si mu ka duk vetja, se kësha pravu një erë me qenë mja bëngji vetë valaj. S'pas ka pas gjo më të cikleqme. I thash, ej, ka hiket për plash, këne i turp në erë, për se di, filloj të më qesh më surrat, qërë e ke që qesh, pa më plash më pra je, pa ku o deti me këtu i thash, këtu ka pas duka një e rëhytë, është i zduket as deti, ku o? E, pa këshu bo, këtu pas ka i hotel e soflacher, hotel soflacher, ishte është duk gjdo gjo më rao, qërë të bëshon? A mos jina në firë mërda, i thash e bëjo, qa firë jemë më qesh të prap, ti e këtu thak, ti e ka Polonia më durës, ua, që i këj modi, thash, kur më thamu, api që i kraun është i qërë, do refugjat në Argentinit, im thamu. Ka qkoj meni aty i thash me qëfun komun më Argentinën, për jam më pra qkru Maradona, këtu ke në bluzë në Argentinës. A jem të rezit, o jam më donë mërda i thash qiki. Qiki i modh fari i thash, qiki i papam, që ka forma kaptinës e pashës ishte të rëndës, për zotin, e kishte kaptinën më rapat shtypme, kapilja... Kapelen, e, për kapelen e disi e kishta jo, si të gënë ushtrije i shty për zotin. Ishte për shtatë më me formë në kaptinës. Nese më tha Silvia Hiki më Ramadono, 10.000 lek gjobë, thaj, se jeni refugjat. Ja dhash qërtë bojshë, sa unisa Silvia, 25.000 lek pa arrita lakë i plajji, në qmine! Pa pret me qërti bojmë, i thash, unisa, hajde lajna këtu këtë uta, tha, të bëjmë plajin këtu, se mës në kapin e tjetër. I gra mës në qërë kaptinën, i thash, unë tifozit të rënës, do bëjmë plajin këtë uta. Për në të gogë këti. Ne se mo arritëm ke i liria, një të arritë ke i liria, parkingu më, fus maqinën në ty, tak, zdrep. Kur vje njoni marë këtë letrën, da e tha, ne mos e umë, hajde, thash modernizimi, modh, hajde, ne e se mo, hiki kerona, kur shof, e kishin bë me stola lecke, më vone murave që i uqushin shezlona. Shkoj aty njit njull qadrën, kur vje njoni 2 metra, halale, ho me i the, që reali ki, po, 5.000 lek shezloni, 3.000 lek qadra. Ue, qërtu time, me gjithmen, për jo mërda i thash, se s'kom bërdona si lek, o, toka ti me thare. Ha me marrë në Tiron, thash ta ka disun, 2.000 lek hapin kom për ta qojnë. Që kur të kalosh e tjetër, ta bosh me trapsh, të të bi 6.000 lek për zotin, i thash. Ne se mu e mura qadrën me gjithë Silvien Hika, Hika i qik mua një për zotin, kur vjej 5.000 lek shezloni, 3.000 lek qadra. Prape, qërtë bushëm, hik më anej, o lale, po ti si e ke, si të thonë ato, tha. Më thani, tha, që 5.000 lek, shëzloni, 3.000 lek qadra. Po qali ke më ato ti mërdaj, e cë mërdaj këtu, tha, 3.000 lek shëzloni, 5.000 lek qadra. O, ti qike më i modhi, thash, hika me qërtë bushëm, ja, hecë, hecë, tha Silvia, hecë për pime i kafe së o këputëm, sa do u qip, në ju, i thash Silvijës. I them atë i kamarit, e ti qikë daj, po, sa lek bëm ullë këki klubi. O, pa lek, tha, po, në bot me fiksimer, daj, shdo gjo me pare. Ullëm, tak, i thash, në bot du kafe, i proni, në bine dërgota uj, ku ka uj këtu e, me bidon për deshe. Mirëme, me bidon bjerë, se nërdëm, i thash, mo, e pim, kur vje fatura, 3.000 lek du kafe, 3.000 lek du uj, 6.000 lek. O, lale, i thash, e cjerë, ha me tha, mëse ke në të rrugje këtë faturën, i thash me këto që po hajnë pesh këtu afer nesh me dajë. Ja, me jathë, nuk bëhet laf me lakë e për ti pagujt, me gjithmeni këtë qartë bosh, po qo kjo 3.000 lek u i thashe dajë, në thuj qas mund një shërok i ujt pakten. Ja, me kajqba, po kafen ku e keni qitë për deti, i thash perle shkjojë se në qmenet. I ka me hecë, hecë, sa ko mecë ma mu ka duk vetja si Ramadon kruzoja mërë për zotin me. Arrita me i vend, që kësru ma fare me pys njonin, ku jena këtu mërdaj? Në golem, tha. Me gjithmen në goleme, hecë mi këthejna, a ka plash mëme, ku ta një qadrën? Ku ka me, ke i vend, tha, një nga spileja, tha, ngule qadrën po s'ka det, tha. Po në ko marrë për plash më jao. Ne se mu u këtheva,
Unë të vi këtu, thosh, po unë të paguj tokën e në mos lajmë, thash, u ktheva, hypa në maqinë, atë Silvije i thash, se s'kom të qaboj, fut në ndosht të dy, u udhimi që kryp, e në po lajmë në ndoshtë, thash, ma i sojësht. Njit nëzë maqinën, kur vi e i parkingut, e kjatë letrën, e komi, thash, bjerë prej qik, ha, pare ta, pra pare, që pare shme, i zatë mi lek parkingu. Si më risat mi lek parkingu, në djorkom. Oh, e ne i minut, po ne i të quet i 10.000 lekë së shlogarit që pëshu si 3-10 orë. Ue, u qëmina, Selvije lehe qadrën këtu i thash, ja ka dison këtyne. Zhvishu, një qku, një të fut nuj, direkte. Ajde, lajnë, e thash, e zdalin fajeron. 4 orë kena nejt nuj, për zotin, si kalamoj. Nuk dil që më ja fare, për të thonë, a fare. U lam, na u bo, na u dzi buza, mishi, na u bo këshu. Për zotin e, masa ne i këni trupi në uzbut në obo si kam dil deti. Qaf shë gjithë, një dalë, masa ne hikim tha Selvija se o këna lasa për 3 muj bashkë. Dullëm, kur vje njoni. Hare, home, pare, tha. Pra pare, qërë pare shë do t'ime? Jam pranari deti tërti, tha. Pronar toke në rone kisha papa, pronar deti valaj, nuk në kishe zonë e rveshi në sytë. E, jem të rezit e parti, kom këtë rrypë në ujti, tha këtu ku lajnë paguin parët. Ue, u qëmina, në ratë fikët të dyve. Kur një gjoj, ertë finalja modhe, Selvija një tonë rejtë, të këtë plasi tsunami, po tsunami së ardi nga deti, ardi karona. Kur shikoj gjithë pronarët, u i dhonë Selvijës ka 50.000 lek. 10 pronar nga 50.000 lek, 500.000 lek. Qëri thej më i thash që po t'japin paret me jau. He qëri thash më rabaton, po na qminën tha më rdoj. I thash, a bjeri qik paret, qërë paret do t'i? Bjeri një paret, se jon pronarja dilit. Pa dil, s'ka jet. He sa u gzova më rjau, o shë modhe për zotit. Kemi shumë mi me biciklet, ka lezet! Ure, që ka pasajnë kja mutë? E ke mërve e shlemin e funit, jam bo blogger. Ti më? Qa është blogger më? Ajde, ajde, po në ty dhe shumë me të putra ku e di unë. Diko që mund? Kushtë? E di atë fodën me Marinën Maldive dhash? Që ke a i 10.000 like, i stëca 1.000 like në Instagram? Po, dha, ti kom bo like dhash? Ke frik me dalë me i gotë, e mirë, e urë, e qepë, me shkollë, me gjithë asaj pëtë. Më falë, që kënë nge ke qepë? A, umë, desperate. Moj hati që më sa e më puqë! Po me u futë vetëm kur deli ka atërgë, futë së ta kena leon gati. Goca treja, iste tre vjeqe, iste dy vjeqe, super yje, super yje. Shifshe burë në vetë 78 vjetë. Gjorë s'ka leon pa qitë në Instagram, lidhësh me atë, shkojët prek me nëjve, ledhët më s'ky me dërë, se e kom bez dihët, qështë. A se imi lekshin e makines? Ush, imi lekshin, u s'kom brek në bëth, imi lekshin dhe. Në mi iqe dhe, po mi iqe! Hapa si du nishte plaku, kishte arru ku letën. Kishte taku i zyshën ti me më shkollë, i kishte folje a lafet që erdhë me nerva, ma bote mu folj, mër folj. Po folj, mër folj. Sa i folj që ha ma bote shi? E ne ke goje folj, e? Asi herë mos i le lekët e kursit anglishtës ke garat me qenë. Ta është bëjnë i kurs gjermanishtë, do t'i që hap ka fazi treshit ngella. U si foto i rob gjithë qefe, hudh me gjithë qefe atë foton fillojnë like e ka goca gjaj, e në vjej koment ka halla. Shpis ti me që rrinë vetëm shtëri gjithë ditën. E në jërë, sa herë që qojnë, bëjnë vetëm i pytje. E si ishte uj? Ure në bu pjaka si alarm telefoni më vla. Me e fikë më 7, bi prapë më 7.5. Nuk di si me e bo silencë. Po varja, kurse ka bo pjaku im silencë ka 20 vjetët e... Që shkjo fatkesi që ka ndoj që do hidhës, më? Që ke, më? O zonë e ca me noizin. Albani gjithaj burë, ora një notës, gjithë të e djega i thotë ka maririt, me jep një kafe të lutem, një dopjo ekspres. Kus ishin mrejtrit i lirë, tha? Vend thash ledri vulla. Ca pika shi uran bichelq, për ty unë befas ndjeva mal, jetoj të dy në një qytet, sa rral, që jemi sa rral. Uo, i kaloj bazikimet. Ma futi plaka. Si të futi? Mori poezit e këtyne që thuti, që thashun. Po. E ne e shkrujti më fund të autori, stresi, që ti mësosha për menç. Gjukat hagës dë shkojt ankojnë për këtë funit. A ka ma filozofi se këto vargjëme? A në më, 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 në